Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçi deklaroi sot se do të konsultohet me jurist për shqyrtuar mundësinë e shkarkimit të drejtorit të Qendrës për Shëndet Publik Arben Ziberi. Kjo pasi Ziberi kohëve të fundit ka deklaruar se me rekomandim të tij si antar i Komisionit për Smundje Infektive, është marrë vendim për hapjen e kufive pa test, PCR dhe karantinë. Deklaratën e këtill të Ziberit ministri Filipçi e cilësoi si retorik parazidhore. Je pročita fizjavata. Prvo da kažem deka apsolutno nevistina. Прво директорот Зибери не е член на комисијата. Ова сметам дека е некаква предизборна реторика и тоа ефтина и лоша. И сметам дека ништо нема да добие директорот со оваа изјава. E kam lexuar deklaratën. Më duhet të them se absolutisht është e pavërtetë. Së pari drejtori Ziberi nuk është antari i Komisionit për Sëmundje Infektive. Vlerësoj se kjo është një retorik parazgjedhore dhe atë shumë e ulët dhe e keqe. Vlerësoj se drejtori Ziberi me këtë nuk do të fitojë asgjë. Gjatë gjithë kësaj periude, Komisioni punon ekskluzivisht sipas indikacioneve mjekësore, sipas rekomandimeve të epidemiologëve dhe vlerësoi se një deklaratë e tillë nuk i ka hije një mjeku e posaçërisht një njeriu që udhëheq një institucion të tillë. Unë që sot do të konsultohem me juristët dhe në rast se në këtë periudhë mundet, drejtori Ziberi sot do të ndrohet, deklaroi Venko Filipçi, ministri i Shëndetësisë. Ka shtuar se gjatë gjithë kësaj periudhe, Komisioni për Smundje ngjitse punon në bazë të indikatorve mjekësor, mjekësisë si shkencë, epidemiologjisë dhe kjo deklaratë sipas tij nuk i ka hije një mjeku.